Me një vështrim shumë të shpejt, këto ishin ngjarjet kryesore të javës, nderuar shikues, që prej së hënës, një javë që ka patur dinamikën e saj, sidomos siç e përmenda kur tashmë është çelur zyrtarisht fushata elektorale, kjo gjë është bërë edhe nga partitë e mëdha politike, të cilët e kanë zhvilluar në formën e një takimi të madh, siç është ai që është zhvilluar në sheshin Skënderbej dhe në sheshin Nën Tereza. Mirëpres në studio kryetarin e Bashkisë Lezhës, zotin Pieri Ndreu. Zotin Ndreu, mirë se vini në News 24 në emisionin kjo javë. Çelja zyrtarisht e fushatës, çfarë impulsi ju dha? Tashmë është periudhë thulmi për të shkuar drejt 11 majit. Edhe pse fushata ka kohë që ka nisur në fakt, por gjithsesi zyrtarisht. Ka pikat kulmore, vetë nisja e fushatës është, si më thënë, një ndezje zyrtare ku implikohen të gjithë. Hapja dje me gratë ka qenë një gjetje fantastike dhe sot në shesh me atë super organizim është po fantastike. Partia Socialiste tregon me mënyra për mi tjetër edhe kreativitetin e vetë. Pra është një parti kreative, një parti që din të gjej mënyrën që ta transmetoj mesazhin te votuesit dhe të tregoj diferencën e vetë në raport me kundërshtarët. Nuk del të fyë njëri, nuk shan njëri, nuk merret me thashë theme në për podiume, por jep mesazhe të drejtë për drejta dhe në fundit mesazhi numër 1 që presin shqiptarët për vitesh është integrimi në BE. Dhe ne nuk kemi çfarë mesazhi tjetër të presim përveç asaj. Pra ka një BE që nëpërmjet përfaqësuesve vetë thotë ne do mbyllim kapitujt, ka një opozitë Shqipëri që thotë jo. Tani në besueshmërinë lera Partinë Socialiste Amerikane, në besueshmërinë e institucionet BE-s ose përfaqësuesve të lartë BE-s dhe përfaqësuesve të opozitës, janë shumë keq shqiptarët nuk kanë pse të kenë dilema se kush thotë të drejtën dhe kush abuzon. E qartë. Duhet ndalem pak tek Lezhë, ju jeni një figurë shumë e rëndësishme dhe për drejtim të fushatës, si është situata dhe atmosfera në qarkun e Lezhës, zotin Ndreu? Çfarë po ndjeni në takimet që zhvillohen? Ju e njihni deri në qelizë çdo zhvillim që ka të bëjë me Lezhën dhe çfarë është për qark Lezhës? Fushata ka filluar. Ne po organizojmë pjesën e brendshme të strukturave njëherë. Kjo është e para që kemi ndërtu. Kemi ndërtu një sistem të organizuar mirë, me detyre të përcaktuara mirë, me persona të ngarkuar me punë të drejtë për drejtë. Pra është menduar kohë më parë kjo gjë? Po. Në konceptin tim, puna fillon me familjen tënde politike. Pra, nëse ti arrin që të kompaksosh skuadrën tënde, atëherë ti mund të shkosh në ndeshje në fushë. Po nëse ti nuk merresh vesh me njerëzit e tu, me skuadrën tënde, atëherë e ke shumë vështirë. Ekipi i deputetëve që kemi ne është ndër më të rinjt në Shqipëri dhe emra përfaqësues që përfaqësojnë të gjithë krahinat e ndryshme, u flasim për Lezhën, po edhe Kurbini dhe Mirdita janë në harmoni bashkë me ne dhe asnjëherë më parë ne nuk kemi pas një harmoni të këtij lloji në fushata zgjedhore ku gjithë qarku është në një po çfarë ka ndodhur ndryshe? Kjo është për shkak, në fakt duhet thonë që është për shkak të një qasje shumë pozitive që Ministri Manja ka me gjithë strukturat dhe ai nuk ka kriju as edhe një problem aty, përveç se ka sjell një ekuilibër jashtëzakonshëm. Plus pastaj mënyra se si ne kemi prodhu pozitivitet në punën tonë në gjatë këtyre viteve, edhe sidomos në Kurbin, edhe në Lezhë, por edhe në Mirdit, sepse Mirdita ka ndryshim. Njerëzit kanë kuptuar, e lexojnë, pavarësisht nga retorika e çuditshme që gjithçka është zero, asgjë s'është bërë, zi e më zi, njerëzit kanë lexuar. Dhe unë kam shku këtë ditë në shumë lagje, në shumë rrugica, duke mbledh kryefamiljar dhe I kam lexuar. Po çfarë shikoni ju një pikë të
të errët, nëse mund ta themi kështu, që duhet patjetër të ndryshohet tek qytetarët. Ato shqetësime që merrni, sepse dakord ju mund të keni marrë votën nga qytetarët e Lezhës dhe nga gjithçka që përbën zgjedhjet e kaluara dhe me sy drejt 11 majit për të marrë besimin e elektoratit tuaj. Por ka dhe probleme, ka dhe shqetësime. Çfarë merrni më tepër? Ne nuk jemi në kohën e problemit zero. Ne le të marrim një shqetësim është infrastruktura rurale, e zonave rurale, pra të fshatra, po themi. Ne po adresojmë këtë problem për arsye se kjo është një atribut i pushtetit lokal kryesisht, jo i pushtetit qendror. Dhe pushteti lokal ka disa punë në dorë, disa projekte në dorë që mendoj që për 2-3, maksimumi 3 vjet ne do jemi në një situatë pothuajse të zaruar të gjithë infrastrukturës rrugore. Dhe kjo është problem, është lënë për vitesh, pas dore, bashkia ka qenë në një menaxhim, po themi, le të themi skandaloz, 4.6 miliard, borxh, 1200 vetë në punë, 600 nuk vishin fare, pasaj tërmeti, pasaj pandemia, pasaj kriza ekonomike që di bim shkurt, sa turbulenca cilët ne kemi kalu sot bashkia e Lezhës me 0 borxhe. Dhe ne ka shumë të ngjashme të fitojmë një çmim ndërkombëtar për këtë, se si erdhëm, njerëzit e kanë lexuar këtë, e kanë parë ndryshimin, e kanë parë se çfarë komunikimi jonë është i përditshëm. Ne japim telefonin gjithëve, ne i presim gjithë. Këto situata që shqetësojnë, kur e marrin në linjën e ndryshimit? Tani ne kemi projektet në tavolinë dhe ne jemi në zbatim të tyre. Aktualisht ne kemi mbaruar 22 rrugë rurale, do vazhdojmë 33 rrugë rurale, vazhdojmë me 52 në qytet. Sistemi i kanalizimit të ujëve të zeza dhe të bardha të qytetit, 7 ujësillsa janë në proces në Lezhë. Është një kantier, është Shëngjin Velipoja që më mbaron. Për pak ditë hapet Milot Balleni, për pak ditë hapet bypassi i Shëngjinit. Ka filluar rruga autostradë Ril hidrovor, ka filluar rruga Mylte hidrovor që u shkëm tale me 2 drejtime. Po bëjmë projektin e rikuperimit të rrugës tjetër të Tales ekzistuese. Po mbyllim shumë çështje në infrastrukturë, të cilat na kanë bërë ne që të shkojmë para njerëzve dhe sy për sy të na besojnë dhe e dukshëm, domethënë na besojnë. Zotin Ndreu, kur flasim për qarkun e Lezhës, ju jeni një figurë shumë e rëndësishme, por nga ana tjetër dhe po aq e përfolur. Madje gati ndonjëherë duket sikur nuk mendohet si gara e Edi Ramës me ekipin e tij, por sikur lidhet drejt për drejt me ju. Si u bën të ndiheni kjo dhe sa i vlerësuar, por edhe i shigjetuar ndiheni ju në qarkun tuaj? Shiko, në perceptimin tim ka 2 lloj taktikash të bërit fushat. Taktika më e gabuar, që unë kur se kam përdorur dhe s'kam për ta përdorur kur në jetë, që ta marrësh kundërshtarin dhe ta etiketosh duke nxirr me ça të vi para, me rrjetet sociale duke baltos, duke kriju, duke dalë dhe duke bërë insinuata sikur po vidhet vota, sikur po grabitet vota, sikur po bëhet presion njërit në administrat. Ty nuk ka ngel ora një 30 vjet para. Ato që i bëshin vetë, kujtojnë se i bëjmë ne. Nuk është mundur mo. Pastaj ka i taktik tjetër elektorale që ullet dhe fokusohesh te 1, 2, 3 kauza dhe me ata ti merresh dhe ka arsye që opozita mund të bëjë fushat dhe mund të bëjë fushat pozitive. Po, taktika që të nxij patjetër ato që njerëzit e kanë komunikim më të afërt, kryetarin e bashkisë që mjafton një zile telefoni kushdo t'i bijë, çdo qytetar i çdo lloj kategorie hapet telefoni, pritet, e dëgjohet, më fal po, më duket se është vetvrasje politike. Unë jam një njeri që kur nuk kam etiketu një person kundërshtar me emër, me i bo biografinë. Po pse ndodh kjo me ju? Pra se kam bërë kur, vetëm kur jam mbrojt. Pra i vetmi rast kur kam reaguar është kur unë jam mbrojt. Por që unë ta kem sulmu, s'ka ndodh kur. Dhe për shkak kësaj, unë kam fituar gjithmonë dhe do fitoj prapë.
Por, duat qëndrojmë pak këtu, dhe tek rrjetet sociale orientuar. Edhe ju jeni linçuar, madje keni bërë edhe një kallëzim penal, bëhet fjalë për linçime ndaj figurës tuaj në TikTok, për materiale, për të shkruara, të cilat sigurisht nuk i keni pritur mirë, por edhe i keni përjetuar, sepse sigurisht kjo ka lidhje jo vetëm me ju si individ, por edhe familjarisht apo jo. Çfarë ndodh dhe disa detajet lutem që publiku nuk i di? Si dhe kam thënë njerë në parlament dhe po e thëmë edhe i herë publikisht, që kam gjurë për vetën time në jetë, mu asë 90 më të gjatë të dimit, mu nuk më ka shku në nërmen me i bo. Qa e kam bo, se kam gjurë asë herë. Kjo është një shoqëri ku pushtetin e ka dizinformacione. Pra, por qikosh palën kundërshtare, por qikosh Sali Berishën për shembull, dhe qikosh faqen e ti në Facebook. Nuk ka më model më të shëmtuar të dizinformacionit të skajshëm. Më qëlloj një herë që Taulant Balla në parlament i shkujti që në Librasht ka është një zonë ku janë bjellë kanabis dhe aty e runë Taulant Balla dhe aji doli e lexoj një së mësën që i qumë vetë duhet talë. E në bëha ashtë që sharake këtë loj gjërë është sa me gjitha të efektin e japin sepse mos harrojmë se kemi familjar, kemi fmi, e unë jam bo dhe gjysh të reherë, dhe kemi njerë që në njofin në atin, edhe pysin se aqë, pasaj shumica popullatë nuk e kanë kulturën e nevojshme që ta përkthejnë ashtu si duhet, dhe marrin telefon që ndodhi, dhe ndjesh si një presenuar. Po, shpesher ju i keni injoruar, gjithë shka ka pasur bëjmë në rrjetet sociale. Shumicin i kam injoru, po... Çfarë ju bëri që të drejtoheshit tek... Në TikTok e ngriti steken shumë lartë, duke improvizu ca histori... Çfarë ju preku më shumë? Të turshme. Në ca video e montaż ku unë po pusha me në Mik Dokni, me ca burra, e me ca tjerë, e kishin marrë gjithë gratë e lezhës, i kishin fut aty duke e bo insinuata qatë të mund të ulta, po e ngritën steken ashtë shumë sa më bojnë që të reagoj. Ishte një faqe e caktuar në TikTok, apo kishte një grup... Faqe që ishte identifikuar, ka një vit që unë kam identifikuar ato. Dhe më pas unë mbyll? Për isë vërtetës është mbyll, unë kam denoncuar në polici, dhe për isë vërtetës du të them që po investigoj edhe vetë në gjithë linjat e mia potenciale që mund ta qajnë dhe ta qaj. Sepse nuk e konceptoj kush është ky njeri që arrin deri atje sa të marrë në përgojë gjysmën e dunjas në mënyrë më të paskapultumshme. Keni arritur të zbardhni diçka vetë ju individualisht se kush mund ta bëjë këtë ndaj jush? Unë jam i sigurt se jam në dy versione A dhe B. Dhe jam i fokusuar në të dyja dhe nuk diskutohet se njëra nga dyja është e duara. Çfarë do të thotë kjo në dy versione? Që një nga dy versionet është i sakti. Okej. Pra keni dy alternativa tuaja? Absolutisht po, s'kam më tepër se 2 dhe 2 është absolutisht e qartë e do dalë, këtu do jemi, do dalë dhe në dy versione unë jam 100% i sigurt se jam o të njëra të tjera. Zot Ndreu, e keni çuar ndonjëherë mendimin që diçka mund t'ju vijë edhe ndoshta nga kolegët tuajt apo domosdoshmërisht nga kundërshtar politik? Jo, domosdoshmërisht nga kundërshtar politik. Jo. Njëri version s'ka të bëjë fare me kundërshtarin politik. Njëri version po. Kështu që sipas meje, pakën kjo jemi në fazën e dyshime, E kuptoj. Qa mendoj, nuk them që s'mund t'i fajsoj askënd, por në bindjen time, në atë që kam bo shkollë unë dhe kam përvoj unë, nuk më ka gënyer në erë intuita dhe dhënat e kryzuara që marë dhe që vazhdoj të marë, plus që kam angazhu dhe gjithë miqtë e mi jashtë ku ka mundësi që ne të interferojmë. Kë njihni jo si një kundërshtar tuajnë, Zot Ndreu? Kundërshtar ka plot sa dushëm, se nëse ti punon, se këtu ka në Shqipëri, edhe më botë ndodhë kjo. Qoftë se ti përparon je dikushi, detyrimisht do krijohen kundërshtar. Kush janë kundërshtarët? Janë xhelozët, janë të paaftët, janë servilet, që e mbajnë dhe me farë momenti me servilizëm, kur bie ajo kurrizi i servilit, atëherë e kthehen në kështu, janë njerëzit që
që nuk i ke lënë për të depërtu më tepër se duhet, ose që në një moment saktuar të kanë bërë dëm. Ka profile të ndryshme, ose një person politik që për hir të politikës nuk ka limite, dhe ato po vrej me dhimbje, që pavarësisht se ti e njeh tjetrin, pavarësisht se këto nuk kanë limite në sjellje. Pra, unë kam plot njerëz në Partinë Demokratike që i njoh e di dhe unë nuk ka ndodhur ndonjëherë që ti masakroj publikisht dhe të bërë shkresa nëpër spakra, e nis letra, e bë ankesa pa lidhje, pa ditë ligjet. Pa kuptu, për shembull, mos bërë ankesë në KQZ pse ne hapëm një procedurë për rrugët, po procedura është konform buxhetit. Ligji zgjedhor nuk e ndalon zbatimin e një buxheti që ti e ke ashtu. Nëse ti ndryshon buxhetin në mes dhe çon një investim në drejtim të kundërt, atëherë po këto nuk e kuptojnë ka asgjë, nuk dinë ta lexojnë. Më përmendët pak më parë xhelozët apo servilët, kanë ndikuar ndo pak fakti që ju jeni konsideruar gjithmonë apo ndoshta edhe etiketuar si i preferuar i kryeministrit Rama, apo shumë pranë kryeministrit Rama. Sa ndihmon, sa penalizon kjo pjesë? Ka një perceptim të gabuar të kësaj të preferuarit të Ramës. Mirë, për njerëzit apo personalitetet me rendiment pune, kjo edhe mund të ndodhë, apo jo? Po pra, le ta sqarojm, ose Medi Rama nuk është e lehtë punosh herë para. Që t'jemi realist. Tempi i punës që kërkon ai ose kërkesat janë shumë të larta. Që të kapsh ritmin, duhet të mendohesh mirë. Nuk është çështje se unë në bëj për Edi Ramën, këtë punë në bëj për veten time, sepse ashtu jam edukuar, unë 18 shkoj hyn zyre. Në çdo lloj kushti rrethane unë 18 jam aty. A ditë që shkoj vetëm nëse kam një takim në Tiranë që duhet ta kryej në një ministri apo në kryeministri, ku di unë çfarë problemesh, por le të themi në 90% të rasteve unë 8 jam punë dhe i përkushtohem punës, jo lokaleve për tango për të pije, jo ahengjeve nëpër kështu i përkushtohem punës, fokusohem te puna dhe për shkak të këtij fokusimi gjërat kanë ndryshuar aty. Ne jemi ndër bashkitë që kemi lëviz, ka shumë bashkitë mira. Sot, për shembull, unë jam shumë i kënaqur se jam në mes disa kolegëve që janë fantastik, janë të zot, po them. Dhe në fakt ata që këto nuk e vujnë shpirtërisht opozita është se ne kemi marrë bashkitë, po kemi ecë përpara, mos harro se vetëm shkallë kombëtare, ne kemi ulë borxhin 61% gjithë bashkitë. Po e kuptova dhe ma thatë, por gjithsesi kur ju pyeta për këto figura xheloze, sa kishte të bënte ky fakt që ju thash? Pra ne po them pra. Kjo pasaj Rama ka qef ta stimulojë tjetrin kur e shikon se është të ecë në trenin e duhur. Është në taktikën e tij dhe shumë mirë bën. Ashtu sigurisht e bëjmë ne me varësit tonë. Nëse shikojmë se dikush ka prirje për të ecë, ne e mbështesim që të ecë. Po debate ka për plasje vendimesh apo kur thatë që është e vështirë të punohet me Nuk diskutohet, se unë vetë kam po debat disa herë. Kjo shitja publike që jo, po nuk flitet me ata, është një prallë që tregohet, vazhdon tregohet. Me Ramën e kundërshton, po duhet argument ku ta kundërshtosh, jo kështu se tek e ty me kundërshtu. Nëse ai kupton se argumenti jot është real, është pa kështu në një gjë poshtë tavolinës, që ti ke diçka tjetër meni, po i thu diçka tjetër, s'do ta gënish asnjëherë. Është e qartë kjo. Duhet ta thush troç atë që ke. Dhe unë s'kam pas kurrë më thon troç gjithmonë. Një ditë ka kuptuar se ato që i kam thënë nuk kanë pas absolutisht asnjë lloj doze negativiteti, po thjesht kanë qenë çështje që duhen diskutuar. Në këtë moment je në rregull me Ramën. Nuk ka absolutisht asë një barrierë dhe asë një lloj diskutimi fare. Për garën e 11 majit, çfarë porosie imediate keni marrë nga kryeministri? Për këtë garë që siç thatë, keni një ekip kompakt, por nga ana tjetër keni edhe kundërshtarët politik, përballë të cilët i vlerësoni si? Para punës herë, Edi Rama nuk ke për receta se si ti du të cilësh në territor. Pa marrë rendimentin e do, apo jo? Një sekund. Ta sqarojmë këtë se edhe kjo. Sigur, ne marrim direktiva dhe që matje. Ai normalisht që
dizajnon shtyllat kryesore të vepruarit mënyrës, parimet kryesore të asaj. Pastaj, kjo ka të bëjë me strategjinë, që strategjia është përfitu. Pastaj taktikat përshtaten në terren, sipas rastit përshtaten dhe unë mendoj se ai ta le komoditetin që ti ta lush topin në varësi të specifikave që ka territori, nuk të ndërhy. Rama të kërkon sigurisht ku të shkojmë, dhe ti mund t'ja thush se ku, po nuk jo se ta ve kusht. Nuk ka kusht me Ramën, të detyruar. Rama ulit, bisedon, nuk ka bisedues më korrekt se Rama Dhe absolutisht që ne kemi një objektiv, duhet dalim 4-3. Arsyet pse, të di shikojmë dhe dhe themi prapë me 12 maj, po unë mendoj se sot... Ju keni një parashikim? 4-3 për I qëndron e kësaj. 4-3 dhe nuk besoj të ketë dilema kjo rezultat, është lexueshme. A ka një kandidat që e vlerësoni në garë përballë, që thoni është potent dhe duhet mundur? Unë vlerësoj çdo kandidat që është përballë. Sepse shpesh herë kryeministri thotë që garën e kemi të lehtë përballë, duke patur të opozitë të përçartë. Unë nuk vlerësoj forcën politike që kemi përballë. Ndërsa personazhet që janë përballë, s'kam asnjë lloj gjoje, ata kanë me mua, unë s'kam asgjë fare. S'kam thënë asgjë. Kuptoj. Përveç se ka personazhe aty që kanë marrë votat e njerëzve, si kanë pini kafe në një vdekje një antarit partisë vet, për 4 vjet që i kanë marrë votën. Janë sjellë në mënyrën më të shëmtuar me votuesit e vet dhe domethënë janë treguar pa dinitet në atë që kanë marrë dhe janë rikthyer prapë. Kjo është aset për ne, për të thënë njerëzve që keni dy zgjedhje, o keni zgjedhje të kësaj natyre, o keni zgjedhje të kësaj natyre. Personalisht, nuk kam asgjë për t'ju thonë në stilin si që ata thonë, sepse unë nuk kam për ta bërë kurrë që dal aty dhe ta marr filanin në gojë dhe t'i them filani, po ka bëu këta, nuk më intereson. Paralelisht me zgjedhjet me fushatën, dua të flas pak edhe për performancën e strukturës së posaçme. SPAK, kryefjalë prej kohësh, madje kur flasim për SPAK, dua të cek pak edhe pjesën tuaj vetë. Zotin Dreu, vetëm një muaj më parë është pushuar një çështje ndaj jush, fillimisht një vlerësim për SPAK-un e më pas për çështjen tuaj. Si ndjeni tani që çështja është pushuar dhe si ndjeshit më parë? E para, SPAK-u është produkt i politikës, po kryesisht i politikës Partisë Socialiste, e cila është gatusja në program në 2013 e një historie që duhet vite me reformën në drejtësi. Historia erdhi dhe u bë realitet. Jo pa vështirësi, sepse që të vishim të ulli, normalisht do kishte pasojë. Paktën një 10 herë kam dalë në studio dhe kam thonë, para se të fillon dhe SPAK, që ne do kemi edhe ne dëshmorët tanë, po themi shumë. Pse e thonet këtë? Po sepse SPAK-u nuk mund të krijote, atë që s'kishin kuptu shumë vetë, është se SPAK-u nuk mund të veproje si në kohën e Saliut, që merr Saliu në telefon, ndrysho dhe provat si se një janar, fy prokurorën në media e bë si doje vetë. Nuk mund të shkote më, nuk mund të ishte ajo lloj qasi. Ne e sollëm ditën që qytetari thjesht dhe zyrtari më i lartë të shkoj atje, një lloj. Ne e sollëm Partia Socialiste. Pastaj ne na numërohen sa kanë shkuar atje, po ti ke 3 lider të Shqipërisë madhështore që janë aty. Tashti ne nuk kena çaj shesim mend asnjëri njëri tjetrit në raport në SPAK. Përveç se të gëzohemi se SPAK ka ardhur dhe na ka futuin edhe ne, kur një ditë do vinte dhe njerëzit do vitin kënaqë. E para, e dyta, një ndërhyrje këtu, nga këto dëshmorët, më thonë që ju thatë, kishit ndërmendje ndonjë përpara se të kryeshin procedurat e SPAK-ut, apo thjesht e thonit? Unë nuk jam profet që të parashikosha kë, unë e disha se po, dikush, se më fundit, ne nuk mund të themi se administrata është në nivelin ekselent në sjellje e gjëra, por
E dyta, më thej për gjykimin ndaj SPAK-ut. Unë jam subjekti SPAK-ut, dhe kam thonë disa herë, nuk më takon mu të gjykoj. Si e keni përjetuar çështjen tuaj? Me kam përjetu, më thonë drejtën... Ju të rënditi? Jo, nuk kam kuptu një gjohën. Përse media e bën alarm shumë të madh një thirrje në SPAK, se thirrja në SPAK e një thirrje në SPAK. Jo, thirrje tani nuk po bëjmë përshtypje më. Jo, po bëjnë, se gjithë media o e thirrën në SPAK edhe e bosin kohën e koronës, koronavirusit, kur kapte korona dikuj, o vdiq filani, kur hyj atje, o e pushkatun filani. Kemi bërë një argument dhe kundër argument. Shtrori problemi për një trotuar, në fakt ishte kallëzimi i Partisë Demokratike. Një trotuar që i shërbej komunitetit, ku kishte shumë të plagosur dhe të vrarë, ku njerëzit dhe rruga Shëngjinit ecëshim në një vend. Pse nuk e morë një miratim nga RSH-ja. RSH-ja në ka të rejsh vëmendin për shkak se është aksi që e trajton ajo. Për e trotuari, në kontratat koncesionare të RSH-s nuk parashikohet këtë trotuari, nuk e njeh trotuarin. Dhe është gjyku nga urbanistika që mund të merret, mund të mos ta merret. Dakor, për gjatë gjithë kësaj kohe. Po jo se është bërë dëm ekonomik, jo se ka shpërdorim në procedurën e tenderimit, jo se ka shpërdorim në zbatim, jo se është dëmtuar rruga, pas kishte pasojë aty. Kishte një arsye për të thonë, po pse se ke marrë, po jo unë si titullar. Se nuk është detyra ime, ti thëmë drejtorit urbanistike, për shumë pse nuk veje ketë, se unë nuk jam inxhinier. Është një lloj sigur Altin Dumani nesër të firmos një shkresë të financës që s'është i detyruar ta di se ç'a, dhe aty është bërë një gabim në llogaritë dhe me këtë logjik duhet shkojë në njëke penale. Është për mua ishte ashtu. Megjithatë u verifikuan gjërat, lam kohën e nevojshme që u hetuan. Po, dhe kërkesën e SPAK-ut. Është këtë normal që gjatë hetimit, hetimi konkludon se nuk, pretendimi i ngritur nuk ekziston. Po, por, zotë Ndreu, një pyetje, kur bëhesh subjekt i SPAK-ut, jo, unë jam i bërë për shkak të posit, për shkak detyres që mbaj. E kuptoj. Sa ndrydh kjo në punën e përditshme? E kam fjalën që sa ndikon deri në përfundim të tani se që timi qartë, efektin e ka dhonë. Në administrat nuk mundesh më. Të kalosh qoftë një limit të firme, është shumë e vështirë ta bësh këtë. Ma besoj këtë. Bile sa ka cënu edhe investimet, ku njerëzit nuk firmosin më këtë. Ti të zgjatë procedurat të sërgjatë, njerëzit nuk e dinë se zgjatë sërgjatë, më thënë mu, jo po e sërgjatë ti procedurën, sepse dëshe me afru në fund vitit afër zgjedhjes, e ka edhe telmuar tilë që nuk dinë se që ndodhë me këto. Kujtojnë se i kemi ne vullën në gjep, si kryeplaku, dhe veje kur dum, e që e ku dum, po nuk ndodhë mo, nuk mundemi. Administrata është në mbledh, efekti është dhënë, e rëndësishme është se sa më shumë të ushtrohet trysni pozitive, por larg disa gjykimeve që janë për mua nga njëherë të avancuara dhe arbitrare. Po flasim për SPAK, por ju mbani veshur kostumin e kryetarit të bashkisë. Duke qenë se jemi me zhvillimet e SPAK, dua një koment, ju lutem, për zotin Veliaj, kryetar i Bashkisë Tiranës, sot në qeli. Tani, dhe t'jap mendim personal. Qa mendoj unë për zotin Veliaj, sepse qa mendoj unë për qeshtjen, s'ka pikë rëndësia ajo, se atje është një qeshtje ku të pakën për shkak formimit tim, që nuk më lejohet bëj komente për atë punë. Për Veliajn, personalisht, kam përshtypjet më pozitive të mundshme. Është një gjenerator pune dhe ndryshimi në Tiranë. Normalisht, ati do i binë, ati do vazhdojnë t'i binë opozita, s'kalon gjë pa i thonë. Gjë pa i thonë s'kalon. Ka arrit banaliteti deri të familjarët janë përmend. Dhe aji aji ka kohë që është në agresionin e, sigur jemi në gjithë, po aji më shumë ka qenë, në agresionin e një shëmtie disinformacioni e marrë në përgoje, përbaltje publike, sa ka qenë e mundë. Në punën tonë mundet që varësit të bëjnë edhe gabime, po kjo nuk do thotë domosdoshmërisht që ne jemi pjesë e kësaj. Pra,
jo gjithçka lidhe, por edhe një vëlla mund të bëjë një gabim, ose një kushim mund të bëjë një gabim, se kur ju bën tyne të PD-s s'ka problem. Këto e kanë burrën e ujë kryetarin e opozitës, e kanë spak, e kanë në gjykim dhe nuk quhet ai domethënë. Ai dele jep men atje. Njerë thot do ta shkrijë, njerë thot do ta bëj kështu, njerë thot pastaj Duart Raket dhe shqyrë që u kap Veliaj, pastaj shqyrë që u kap ky, pastaj thot bandë kriminale. Pra qasje të ndryshme ndaj spakut në varësi E kupton se shqiptarët pranojnë një lider i cili çfarë thot mjes, thot ndark, i cili është armiku më i madh i kësaj drejtësie, i cili e ka injoruar jo një herë, por me mijëra herë këtë drejtësi, duke mos i shku fare. Edhe tentoi edhe ta Lema burnia që unë nuk shkoje, nuk bëje, nuk kthej, e në fund u mbyll mërën atje. E jara shpije, ka për lafe me drejtsin, një lider i zoti, një që e donë këtë vend, shkon të drejtsia, sa e da të rasë. Gjdo përpjekje për ta njollos drejtsin, pavarësisht se defekte mund të ketë, si kushdo, është një përpjekje për ta mindos të armën e këtij vendi. Qartë edhe sakt, pavarësisht nga pasojat, pavarësisht nga problemet që hasim edhe ne, ky vend po shkon drejt Bashkimit Evropian pikërisht për këtë arsye, sepse ka qu nivelin zbatimit ligjit në nivelet e duhura. Pikërisht për këtë, pikërisht asaj që është aseti më i çmuar i kësaj qeverie dhe i këtij vendi, asaj duhet i bijnë, ata do ta shkatrojnë. E kuptoj. Zoti Ndreu, jemi drejt fundit, unë kam një pyetje të fundit, shkurtimisht ju lutem, gjithmonë fokusuar tek qarku i Lezhës, drejt zgjedhjeve të 11 majit, por ndër këto vite ku Partia Socialiste ka drejtimin. A ka një zonë të cilën ju shihni që po ndryshon qëndrim ndaj jush dhe mund të iki nga Partia Socialiste në varësi edhe të asaj pune që mund t'jetë bërë në atë zonë, por që duhet punoni për të marrë besimin e votës dhe cila është ajo? Zonë që po ik nga Partia Socialiste? Nëse, për shkak punës keqe tonë? Jo, s'ka. Po vinë të Partia Socialiste, për shkak punës... E kam fjallën aty ku duhet punoni më shumë për ta bindur elektoratin që të qëndrojnë e ju? Për shembull, gjithë zona e Bregdetit që vjen tani ne kemi do shpalosim një plan ku do bëhen plan për plan të gjithë infrastruktura rrugëve në zonat bregdetare. Do kemi rast për sëri flasim. Ku historikisht ka fituar opozita, por që s'ka bërë as edhe një gjë sa herë e ka qeverisë pushtetin lokal. Mos harrojmë një gjë, që lidhja investime të brendshme duhet jetë patjetër pushteti lokal me pushtetin qendror. Sepse nëse pushteti lokal nuk ka projekte dhe nuk është në Terezi, nuk ka si bëhen. Ju falenderoj shumë, suksesen punën tuaj dhe shihemi përsëri në këtë studio për të folur rreth zhvillimeve më të fundit. Faleminderit Zoti Ndreu. Përfundon pjesa e parë e emisionit Kjo javë me kryetarin e Bashkisë Lezhës, Zotin Pjerin Ndreu. Publicitet kthehemi pas pak në pjesën e dytë me Dhurata Çupin.